Ka disa ditë me radhë që zjarfikësit e komunës së Prizrenit po ballafaqohen me fikjen e zjarrit që ka kapluar bjeshkën e Pashtrikut, e cila në pjesë të ndryshme dyshohet se është zonë minuar. Lusin banorët të kësaj zone të kenë kujdes nga zjarrvënjet e qëllimshme, pasi që me këto veprime po rrezikohen jetët e zjarfikësve dhe banorëve të kësaj ane. Organet e rendit janë në përcjellje të gjendjes, ndërsa për personat të cilët ndezin zjarre me qëllim, parashihet të ndëshkime të rënda, është apeli komunës së Prizrenit publikuar në mediat elektronike. Ditë më parë, edhe nga tereni, zyrtarë të organeve të agjencisë së pyjeve në Prizren na paralajmëruan redaksin ton për dyshime se atje po shkaktohen zjarret e dyshimta.